Sebi edema i një emushuar rrëth shade 5 vjeçare prej afro një muaj, që ndron pa energji elektrike në banesën e saj në fshatin Golem të njësis Rethina. Oshe e, ja ka ndërperer energjin për shkak se nuk ka paguar faturat e 4 viteve të fundit. Sebia ose duhet që të paguaj 2.100.000 lek, ose në të kundërt, do vjoj të jetë në terë. 75 vjeçaria ka pësuar një paraliz, ndërsa të ardhurat e saj janë vetëm 90.000 lek të vjetra në muaj, duke mos patër mundësi që me ato para as të ushqehet e të marrë ilaçet, jo më të paguaj energjin. Unë jetoj vetëm. Më ka dek burri, më ka dek djali 87 vjeç, kom posa katë. Unë jam me paralizu me ta shtrivjet, nuk mune me luviz, as qam ne për këshia me hangrë, që po vjen vetë ajnë tash, që ajnë vjen ujtë, ajnë vjen bukën, pëse mas me mlejme unë këta me burë, ka të ku me mlejme unë ata. Për qas të kanë lejmëru? Për drita se mi kanë fikë, me më thanë, me më përthanë, me bleda qira, me dita. Qysh kur je po a drita? Po ban i mujë, nuk i kom pagua se jam e paralizu me, tash 3 vjet po qupi për i dushekut, 3 vjet. Me qa jeton ti, me qëfar të ardhën është? Kam 90.000 lek pensin kooperativet. Sa fështirë është, sa të fështirë e kemi jetu kështë? Ma në bëdhë më renon, sa nuk mune me gazep kalej. Si e bën ti me jetu, ti vetë? Qa ku me bën? Qa të mdojlë një atat 90.000 lek, dojlë që të dojlë. Një komshi i saj, Gëzim Shega, tregon variante duke qënë sa i është interesuar në zyrat e OSHE. Shuma totale që ka me pagu është 2.466.000 lek. Me pagu edhe 3 muajt e fundit, dhe më thënë gushtin, shtatorin edhe tetorin, bashk me debin që i shkon 68.360 lek në muaj. Variante 2 është me pagu 2.114.000 lek edhe del në zero. E moshuara thot se kur ka patur energji ka shpenzuar shumë më pak, ndërsa këto dy fatura ka një vlerë prej afro 30.000 lekësh të vjetra. Vetëm kam nezë një dritë që kom po në qimin, mund të kom labela herën muaj, herën jau, se s'kom pas me të si me i lasë, se si kom durin. Mund të kom lanë një të fëgoriferë, bela 2-3 ditë, se s'kom kenë me qa me i ble kur janë. E moshuara, por edhe komshiu i saj, bëjnë thirrje për ndihmë duke kërkuar që të shlyhet shuma prej 2 milion lekësh ndaj OSHE si e vetmja mënyrë që Sebijes t'i rikthehet energjia. Pra, të i pas prashu se edhe me 90.000 lekë pension që s'ka mo, unë kisha kënë, më hanë, me u bënë thirrje në një biznesmen, në një që ka mundësi në një kompanija, në një shoqat, t'i në bëjnë ndihmë sa do të vogël. Do t'i shte gane mirë prej tërën. Pa i kërkisa ko një veshme një mod më ka lupe një shaj së të atë drite më e burë dhe. Se së mdel 90.000 lek që kur një. Qa me bo? Shteti Shqiptar ka harruar këto shtresa në nevoj dhe në vend që personave si Sebije Dema t'i ofrohet e gjithë mbështetja sociale, ajo jo vetëm duhet të vuaj në vetmi e paralizuar, por të qëndroj edhe pa energji elektrike.